Zonja dhe zotrinë, nderuar qytetarë, buxheti i shtetit është akti politik që reflekton mënyrën më të plotë atë çfarë një qeveri është, atë çfarë një qeveri nuk është, vizionin apo mungesën e vizionit një qeverie. Është ai që përcakton veprimin ekonomik, me cilin preken në mënyrë të drejtë për drejtë jetët tuaja dhe të fëmijëve tuaj. Është pra në çdo rrethan, edhe rrethanat e perversitetit të pas masakrës 25 prillit, pse kjo seancë mbart një rëndësi të veçantë. Këtu, thënë me fjalë thjeshta, vendosin se si dhe sa do të nxjerrin e do të shtrydhin nga xhepat tuaj e çfarë do të bëjnë me këto para. Javët e shkuara ju keni ndjekur përfaqësuesit e Partisë Demokratike, komisionet, në të gjithë komisionet parlamentare, duke argumentuar kundërshtinë tonë në raport me atë projekt buxhet të paraqitur dhe me atë projekt paketë fiskale, të cilat sot dhe nesër diskutohen në këtë sallë, një kundërshti të cilën ne kemi shprehur a priori në paradhënie, por jo për hatër të kundërshtimit. As nuk kemi qenë të vetmit në këtë kundërshtim. Të qartë dhe të paekuivok kanë qenë kundërshtimet e industrisë prodhuese, të shoqatave të sipërmarrjes së vogël dhe të mesme, të dhjetra dhomave tregtis nga dhoma e tregtis amerikane tek ato të brendshme apo të investitorëve të huaj, nuk ka të konfindustrias, nuk ka një shoqat të vetme të sipërmarrjes shqiptare ta ketë përqafuar këtë buxhet. Por më të qartë se kushdo tjetër, e ka shqiptari thjesht. E ka ai që sheh përtej fjalëve të mëdha që dalin nga kjo sallë, një spirale të pandalshme. Një spirale varfrimi dhe largimi që vijon e vijon ditë pas dite, javë pas jave, muaj pas muaj, tash 8 vjetë. Ndërsa fletët e primtura që ju asjelin deputetve këtu dhe që ju kërkojnë të votojnë, nuk reflektojnë asnjë prej halëve të tuaja. 51% është shifra e Eurostatit, pra statistika europiane, që të regon përqindjen e bashkëqytetarëve të shqiptarëve në rrezik varfrie apo përjashtimi social, më e larta në Ballkan, dy herë më e lartë se mesatarja e Europës. Banka Botërore thotë se vetëm vitin e kaluar Shqipërisë ju shtuan midis 28.000 deri në 112.000 të varfër. Këto nuk janë numra, por janë jetë të shkërmoqura. Janë shpresa të ndrydhura dhe të papërfaqësuara në librat e një qeverie që ka kohë, që i bën llogaritë pa ta. Nuk ka nevojë të jesh ekonomist, nuk ka nevojë të jesh ekspert financash që të kuptosh se si në traditën më të keqe të kësaj qeverie, këta këmbgulli në mënyrën tinzare ta vendosin përsëri buxhetin e shtetit në funksion të klientëve të qeverisë. Nëpërmjet PPP-ve që përsëri bëjnë motin e mirë e të keq në ekonominë shqiptare, ndërkohë gjithçka tjetër është mashtrim, është përpjekje për të gënyer me indeksime vrapin e pandalshëm të çmimeve. Të çmimeve që parakalojnë këtë gjasme indeksim të vobekt, të rrogave dhe të pensioneve. Dhe ndërkohë për këtë valë të madhe të njerëzve që janë zhytur e vazhdojnë të zhyten varfëri këto dy vite
dhe 6 vitet e mëparshme, i shtohet atyre që nuk e kanë kërkuar shpëtimin nga mjerimi për mes largimit nga vendi, ky nuk ka asnjë plan për ju. Pasi deri tani plani kryesor që kanë bërë të ditur është hapja e thesit për të dyshuarit e zakonshëm, oportarët e koncesioneve. Ndërsa rradhët e gjata të njerëzve në vështirësi ekonomike që përballen me pamundësinë për të shtruar sofrën për veten dhe fëmijët e tyre, të atyre që për ditë shënojnë dhe shtojnë emrat e tyre në listat e pafundme të borxheve, në furrat e bukës dhe ushqimore të Shqipërisë, mbeten të braktisur të mëdhenj, sepse asgjë nuk është parashikuar për ta. Sepse po menduan për ta, rrezikojnë që vitin e ardhshëm të mos japin dot ato 113 milion euro që i kanë përcaktuar për PPP-t e klientëve të tyre. 113 milion euro për një grush njerëzish. 5 6 maksimumi. 113 milion euro, një shifër 5 herë më e lartë. 5 herë më e lartë se fondi i parashikuar për indeksimin e pensioneve. Të dashura pensionistë dhe pensionistë shqiptarë, demokrate, demokrat, socialiste, socialist, pensionistë shqiptarë, 5 herë më shumë se sa do të çojnë për indeksimin e pensioneve tuaja, do t'i marrin ata 5 oligarkë për PPP-t vitin e ardhshëm, sipas këtij projekti buxheti, 113 milion euro. Ose nderuar familje nevoj, ju 10.000 që ju mbajnë akoma në skemën e ndihmës ekonomike dhe ju 10.000 të tjerë të flakur padrejtisht nga kjo skemë, kjo shumë, pra 113 milion euro për PPP-t e klientëve të këtyre, është 3 herë më e lartë se fondet vjetore që ndahen për ndihmuar familjet në shtrëngesë në nevojë ekonomike. Do lëshuar nuk janë vetëm me PPP-t, janë edhe me luksin qeveritar. Sepse ndërkohë që flasin për krizë energjetike, duke refuzuar të pranojnë që është krizë korrupsioni, është krizë keq menaxhimi, këta planifikojnë të shpenzojnë 51.2 milion euro për mobilime, makina, rikonstruksion e zyrash dhe godinash qeveritare e shpenzime tjera luksi qeveritare. Para që me patjetër duhet ishin në duart e familjeve, para që duhet ishin duart e sipërmarrjes shqiptare dhe jo në duart e këtyre të stërvitura për t'i çuar në luks, në usretësh dhe fluturime çarterash në drejtim të paditur. Them në duart e shqiptareve, sepse fondet që këta do të çojnë në PPP dhe shpenzime luksi për veten e tyre mjaftojnë dhe në fakt teprojnë, janë më shumë se ç'duhet për të mbuluar propozimin tonë që e kishin mbi tavolinë dhe do ta votojnë kundër për të ulur TVSH-n nga 20% në 6% për ushqimet e shportës, për bukën tuaj të përditshme. Por prioritetet e këtij, prioritetet e këtyre s'kan bën me hallet tuaja. Ndaj edhe kur familjet ndodhen në zgjedhje mbytse të çmimeve të larta, të energjisë rritur, të karburantit papërballueshëm që prek çdo hallë të ekonomisë dhe e transmeton në rritje çmimesh në çdo hallë të ekonomisë, prodhim apo shërbim, në vend që të mendoj si t'ju lehtësoj, ju ashton aksizën edhe me 6 lek për gazin, për familjar dhe për konsumator, për t'ju a bërë spari këtë dimër, edhe më të shtrenjt, edhe më të vështirë, edhe më të ftohtë, edhe më të acartë, familjeve dhe sipërmarrjeve shqiptare. Sigurisht, këta flasin për rritje ekonomike, flasin për rritje rrogash, për rritje pensionesh, për një shkëlqim për çdo gjë që kanë bërë
dhe që ne të opozitës nuk kemi sy ta shohim. Tashmë janë bërë kaq bajat me këtë propagandë orwelliane, ku fiks si në veprën 1984, të kundërtat përshkruajnë më mirë realitetin që duan të imponojnë me fjalët e tyre të gënjeshtërta. Ndaj për këta, borgji nuk është borgj, por mekanizëm financimi. Ngecja në vend numro nuk është ngecje, por është zhvillim. Përqendrimi i ekonomisë në duart e një grushti oligarkësh nuk është monopolizim, por është konkurenca vetë. Por njerëzit që na ndjekin, ata që nuk kanë mundësi të na ndjekin, sepse janë punë, apo në kërkim një pune, njerëzit që luftojnë për ditë për të siguruar bukën e gojës, që rropaten për të çuar fëmijët në shkollë, që numrojnë monedhat për të mbyllur fundin e muajt, si përmarsit që shohin dhe nuk din nga t'ja mbajnë me taksa dhe tarifat që rriten për dit pa paralajmërim, që përballen me faturat e kripura, me gjoba zyrtare dhe jo zyrtare, të gjithat pa drejta, e din shumë më mirë të vërtetën se sa shumica që ulet në këtë sallë. Natyrisht e di që kur flas për njerëzit dhe për hallet e tyre, vjen me njëherë replika për krahasimet dhe interpretimet e ndryshme të së shkuarës. Fillon loja vjetër dhe e lodhur, me kur ishit ju, kur ishim ne, lloj lloj justifikimesh. Vetëm e vetëm për të mbajtur larg vetes përgjegjësinë për një pushtet të konsumuar në vetmi dhe të shpërdoruar në intimitetin e jo më shumë se 5-6 oligarkëve me dhe për cilët qeverisni. Profilet e cilëve, portretet e cilëve, janë skicuar në shifrat e milionave që dalin çdo ditë nga thesari i shtetit dhe që kenin plan të nxjerrni edhe vitin e ardhshëm për të vajisur ingranazhet e një ekonomie putiniste, të përqendruar në pak duar dhe që bazohet vetëm se sadakaja që bëni me taksat e shqiptarve në favorin tuaj dhe të klientëve tuaj. Por le mos bëjmë këtë herë lojën e vjetër të krahasimeve. Natyrisht, jam krenar për gjërat e mira që ne kemi bërë kur kemi qeverisur vendin, si kurse jam i vetëdijshëm për gjitha gabimet tona. Me gjitha të për njerëzit, për si përmarsit e ndershëm, këto përplasje nuk kanë asnjë dobi, sepse llogaritë e tyre ata i bëjnë në një mënyrë tjetër. Ata që nuk varen nga klientelizmi, ata që nuk varen nga paratë që dalin nga buxheti i shtetit dhe që janë shumica dërmuese, nuk na presin ne. Ata ecin, punojnë, përshtaten, pavarësisht kush është në pushtet, pavarësisht sa të vështirë ju a bëjnë jetën. Gjithmonë përpiqen të bëjnë më të mirën për interesin e tyre, të familjeve të tyre, të bizneseve të tyre. Dhe sigurisht, duke qenë që janë ata që e qojnë këtë vend përpara me mundin, djersën dhe sakrificën e tyre, nuk pyesin ku ishim ne apo ku jeni ju sot. Ata duan të dinë ku duhet të ishte vendi ynë në raport me kontributin që ata japin, taksat që paguajnë, si taksa pagues të vendi. Pyesin si mund të jetë më e fortë dhe konkuruese ekonomia jonë. Si mund të jetë arsimi në nivelin e kërkesës së tregut punës? Sa cilësore është shëndetësia? Sa subvencione marrin buqit dhe blegtorët? Sa i fort është rendi dhe sa i sigurt jeta e tyre dhe e familjeve të tyre, e rrugëve, lagjeve dhe fshatrave ku jetojnë e ku lëvizin? E ndosin qeverisni këtë vend prej 8 vitesh, gjysmën e cilave vetëm pyetjet për çështjet kryesore që shqetësojnë shqiptarët i keni lënë dhe i lini pa përgjigje. Sepse ndonë se keni marë borgj më shumë se gjithë qeverit e marra bashk në këto 30 vite, keni rritur taksat dhe tarifat
më lartë se kur më parë në historinë e këtij vendi që nga koha e Tanzimatit nuk keni ditur t'i ktheni miliardat që mblidhni makutrisht, as në mirëqenje për qytetarët, as në paga, as në pensione më të larta dhe dinjitetshme, as në përmirësimin e konkurrencës dhe produktivitetit sipërmarrjeve shqiptare. Përkundrazi, miliardat që keni marrë në emër të shqiptarëve, taksat që keni rritur për të financuar makuturinë tuaj, kanë shërbyer për ndërtimin e një ekonomie putiniste të përqendruar në pagduar, me shtetin e përdorur si punëdhënës patronazhistësh dhe i pak oligarkëve me cilët keni vrarë konkurencën, keni ndrydhur zhvillimin ekonomik, keni ndalur dhe penguar investimet e huaja. E keni bërë Shqiprinë një vend nga i cili largohen të rinë dhe të rejat 7 herë më shumë se sa në Serbi, largohen profesionistët dhe forca prodhuese e shoqërisë 13 herë më shumë se sa në Serbi. Dhe si kurse shihet nga ta që majmen në nënhijen e pushtetit tuaj, pjesën e Luanit e përbëjnë oligarkët që marrin nga ju PPP-t dhe koncesionet dhe fitimin e garantuar pa risk nga taksat e shqiptarve që e çojnë pastaj në parajsa fiskale. Si dhe ata që janë mekanizmat, pjesë e një lavatriqe të madhe të parave që vijnë nga krimi organizuar dhe nga korrupsioni. Dhe ata që keni bërë këto 8 vite, të njëjtën gjë po përgatiteni të bëni vitin e ardhshëm. Kjo, me të vërtet, si që tha, nuk është çështje bugjeti, është çështje mentaliteti. Dhe mentaliteti juaj duket edhe një herë, shpërfaqet në këtë bugjet, që përveç taksave dhe aksizave që rritën dhe shtohen, shfaq dukshëm tahman për të mbajtur status quo, për të mbrojtur interesat e një pakice. Një pakice që ndalon zhvillimin, që dëmton prodhimin vendas, që kanë nxitur dhe do vazhdoj si pas kësaj skeme të nxisë rritjen e mëtejshme të çmimeve, nga e cila penalizohen të gjitha familjet shqiptare. Mirë po, Shqipëria ndodhet për bas sfidave të mëdha dhe ka nevoj për zgjidhje po kaq të mëdha që ju nuk i jepni dot. Sepse ndërkohë që ju majmeni e krenoheni maj plehut apo satelitve, vendi po plaket me shpejtësi marramendse si kur në një herë në regjistrat e gjendjes civile. Rritja e numrit të të moshuarve po shoqërohet me emigrimin e familjeve të reja dhe me normat më të ulta të lindshmërisë në vend, që kur shteti shqiptar ka filluar të mbajë shënim. Arsimi që në epokën e ekonomisë dijes, teknologjisë, inovacionit duhet të jetë prioritet absolut, i domosdoshëm për të patur një ekonomi më të fortë, të ngritur mbi potencialin e jashtëzakonshëm të trinjve tanë, vjojnë t'i hedhin me pikatore një financim anemik krahasuar me prodhimin e brendshëm bruto dhe raportin që kanë vendet e tjera të rajonit e LM të Europës. Bujqësia që jep gati 20% prodhimit brendshëm bruto merë në këmbim mbështetjen më të ullët në krahasim me çdo vend tjetër të Ballkanit, pa krahasueshëm me Republikën e Kosovës apo të Maqedonisë Veriut, për të përmendur vetëm dy shtete shumë më të reja se sa Shqipëria dhe më të vogla se sa Shqipëria. Dhe kjo pa diskutim që i bën jo konkurruese produktet e fermerëve tanë. I shkatron ata, ndërkohë që fermerët dhe blegtorët kërkojnë mbështetje serioze, përgjigja e vetme që vjen është dhuna policore mbi ta. Është dhuna për të shuar zërin e tyre, është dhuna për të shuar protestën e tyre drejt, dhe tani që flasim këtë moment, fermerët janë në rrugë, janë shesh për drejtat e tyre, për mbijetesën e tyre dhe të familjeve të tyre, për të marrë atë që kolegët e tyre në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut nuk po shkojnë më tej, e gëzojnë çdo ditë.
Por jo këtu në Shqipëri. E gëzojnë ata nga qeveri që mështesin bujqësin, që u shpërblen mundin dhe sakrificën me cilin kontribojnë në ekonomi. Por jo fermerët tanë. Brenga, dëshprimi dhe zemrata e tyre janë të përligjura, sepse detyron të flakin, djersën, produktet e tyre. Jo për herë të parë, po për të disatën herë, për të disatin sezon, në këtë sezon 8 vjeçare, në këtë ankth që përsëritet vit pas viti, për shkak braktisjes vit pas viti nga kjo qeveri, detyron të emigrojnë, detyron të punojnë tokat e vendeve fqinjë, të vjenin produktet e vendeve fqinjë, sepse parat e taksave që ky dhe qeveria ti shpërdorojnë, nuk shkojnë për ta. Mjafton të shohin paketin e tyre fiskale për kuptuar se çfarë kërkojnë që mos të hidhen produktet e bujqve, mjafton të shikojnë se si ju e keni flakur duke shkelur ligjin me shitjen pa taksat karburantit për jahtet. Sot po bëni gati ta legalizoni këtë dëm, por 100 milion euro, që nuk i arktuat të 5 vite, do të kishin bërë shumë punë, bujqve, të myzeqes, të devollit, të velipojës, të dzarës, e mbarë Shqipërisë. Ndërko, që qytetarët, njësoj si ata që punojnë tokën, e kam blerë karburantin me çmimet ndër më të lartat në botë. Pasanikët e botës vinin këtu dhe furnizonin jahtet e tyre me 650 lek të vjetra për liter. Por gjithë ne e dim, këtu në këtë salë, dhe ju dashur bashkëqytetarë, që ky nuk është i vetmi dëm që këta i kanë shkaktuar ekonomisë. Mjafton të shohim raportin e KLSH-s ku thuhet se shteti shqiptar duhet të paguajë nga buxheti 388 milion euro për vendimet e gjykatave ndërkombëtare. Arbitrazhet e famshme, ku kur bëhet fjalë për taksat e shqiptarëve, ju vetëm humni dhe pasaj paturqësisht e mohoni humbjen. Një shumë e tmerrshme, e frikshme, e cila mund të ishte përdorur për bujqësinë, e cila mund të ishte përdorur për ata familjarë që sot dalin në rrugë për të kërkuar ndihmën që meritojnë, për cilën kanë paguar kokor për kokor, taksat, faturat dhe gjobat e majme, për cilat nuk falni asë një sekond dhe asë kënd. Para që në vend që dalin nga gjepat e shqiptarve për të paqëtuar dhunimet dhe shkelit që ju i bëni kontratave ndërkombëtare, mund shkonin në shtimin e qendrave shëndetësore, pajisin e tyre me laborator që qytetarët mos detyron të derdhen drejt sektorit privat e të paguim çmimet e majmora për analizat më të thjeshta. Të shkoni për subvencionimin e ilaçeve, ku vetëm gjatë pandemisë shqiptarët shpenzuan më shumë se çdo popull tjetër dhe morën ndihmën më të vogël se çdo popull tjetër nga shteti i tyre. Mund të shkoni për shtimin e numrit të mjekëve dhe të infermierëve, i cili në këtë qeveri ka arritur nivellet më të ulta për numër banorësh në Europë, mund të shkonin për rritjet qëndësishme pagash për ta, që fatkeqësisht po emigrojnë dhe vazhdojnë të emigrojnë në grupet mëdha, duke e lënë Shqipërinë, jo vetëm me numrin më të ulët të mjekëve dhe të infermierëve në Europë, por edhe në shumicën e vendeve të një kontinenti të njohur për varfrinë dhe pamundësinë, siç është Afrika. Si kurse konfirmon Banka Botërore, ndërsa qytetarët vijojnë të paguajnë nga xhepat e tyre 50% të shërbimeve shëndetësore, shifër që e bën shëndetësin falas talljen më kriminale publike të bërë me këtë popull ndonjëherë në histori. Dhe sikur mos mjaftonin sfidat e natyrës ekonomike, pasojat e zgjedhjeve të gabuara ku thelat i keni ndarë për oligarkët dhe thërrimet për qytetarët që po varfrojnë dhe largojnë shqiptarët, impaktin shoqëri është edhe më dramatik. A e shihet në sfidën dhe kashillikun e përditshëm që korrupsioni dhe krimi organizuar i bëjnë shoqërisë, duke ofruar si model antivlerat që dekurajojnë të qenurit ndershëm, dekurajojnë
përpjeket për të ndërtuar një jetë më të mirë, gjymtojnë parimet bazë mbi të cilat ngrihet një familje, një shoqëri dhe një komb i shëndetshëm. Kjo gjendje politike, ekonomike dhe shoqërore, që e ka kthyer Shqipërinë në vendin më të varfër të Evropës, është pasojë e pandëshkueshmërisë që e ka bërë Shqipërinë vendin më të korruptuar të Evropës. Ti jesh i varfër në një vend të pasur, do të thotë se shteti nuk është më aty për t'i shërbyer njerëzve. Kaq e thjesht. Nuk ka shpjegim tjetër. Dhe që kjo sallë të kthehet në shërbim të interesave më të mira të shqiptarëve, që të propozoj dhe votoj iniciativa që mund hapin një horizont të ri për jetën e të rinjve dhe të rejave, nuk mund tjetë streh e njerëzve të korruptuar, streh e përfaqësuesve të krimit të organizuar. Dhe që debati politik dhe ekonomik të vendoset në shinat e duhura, që vendimarrja të ngrihet në nivelin ku sot familjet shqiptare përballen me sfida, me sfida që Shqipëria ka për para saj dhe ne nuk mund të mbyllim sytë, është jetike, egzistenciale, që të përballemi me plagën më të madhe të kësaj shoqërie, me emergjencën kombëtare nga e cila burojnë problemet e vogla dhe të mëdha të shqiptarëve, problemet e këtij palo buxheti, korrupsionin. Është korrupsioni që sfidon sistemin tonë të vlerave, që shkakton gjakderdhjen e financave publike, që pengon tregun e lirë, që vret konkurencën, që ndal rritjen e rrogave dhe të pensioneve, që largon të reja dhe të rinjt, që bllokon ecjen përpara në rrugën drejt Bashkimit Evropian, që ndihmon lulëzimin e trafiqeve, krimit dhe pasigurisë. Ndaj në një ditë si kjo, ku do të flitet gjatë për ekonominë, nuk mund të mos vendosim në qendër të agjendës kryetemën tonë, kryetemën e shqiptarëve që duan fundin e pandëshkueshmërisë, vettingun e politikanëve. Sepse ekonomia një vendi nuk mund dhe nuk do të bëjë përpara me një pellgë korrupsioni që frenon përpjekjet e shqiptarëve të ndershëm për një jetë më të mirë. Vendi ynë ka potenciale të jashtëzakonshme, ka burime natyrore të lakmueshme, edhe nga vendet pasura, edhe nga shoqëritë begata. Ka njerëz të ndershëm që nuk kanë nevojë për shtetin, por kanë nevojë që shtetarët e korruptuar të mos bëjnë pengesë me babzinë e tyre. Prandaj është detyra jonë ta heqim këtë pengesë. Është detyra jonë ta zhbllokojmë rrugën e shqiptarëve drejt mirëqenies. Është detyra jonë ta pastrojmë politikën nga të korruptuarit për të hapur një kapitull të ri të Shqipërisë pas 30 vitesh të gjata tranzicioni. Vettingu dhe pastrimi politikës është parakusht që karuseli vjedhacak i buxheteve për oligarkët dhe klientët e qeverive të korruptuara të ndalet një herë mirë. Dhe që t'u japin shqiptarëve atë që ju takon shqiptarëve, një qeverisje të përgjegjshme, të kontrolluar dhe në shërbim të këtij kombi fisnik, burrash dhe grash, të rinjsh dhe të rejash, që siç tregon dhe kjo ditë, nuk janë të varfër, por janë të vjedhur. Ju faleminderit.